Nga dita djeshme ka jurë në fuqi vendimi qeverisë që ndalon për të rimin e qeseve plastike. Por, qëfar mendojnë qytetarë Durrësak në lidhje me këtë hap? E që nga përdorimi i qeseve plastike, si e vlerësoni, mirë apo keqë? Më po mirë është po, me se du t'i marim, në gjithë qeset e tjera të përshatme, edhe t'i marim me ato të tjera. Pra ju thoni që mungon informacioni? Pa informacioni e ke marve, që se njerë flete dhe këtu e për 5 vjetë sarona i po, është puna që të nxjerë dhe prodhimin që t'i marim e të tjera. Ta i kanë gjithë sa kjeset të një 5 kilqe, këtë futëshme për pale, domatet e paltigjanta, specat, po qërshit që shtypene. Por e për mendimi tim, qese plastike duke se të ndorës majnë ato, marrë dhe qese nga shpia sa herën edhe nuk javlen. Nuk janë hequr të gjitha qeset? Marrë thaj sa shpia unë ta mushte. Për mua si duan e të bëjnë, nuk është. Mungesa informacionit dhe një fushatë ndërgjithësuese paraprake duket se ka ngritur pikpyetje të qytetarët, ndërkohë që janë parashikuar penalitete për këto që nuk e zbaton këtë vendim. Kjo nuk është e re parë që ndërmerret një nismë e tillë nga qeveria shqiptare, që më herët ka rezultuar e pasuksesshme sepse nuk ka gjetur zbatim as nga qytetarët dhe as nga subjektet tregtare.